Ta mendojmë pak shtu këtë situatë. Të biesh pa pritur në një planet ku graviteti ndjehet 4 herë më i rëndë se në tokë. Ku koka ka madhësinë e një shalqiri në raport me trupin. Fiks, koka gjigante. Dhe truri, do me thënë truri ende nuk e ka idenë se si të komunikoj me krahët apo këmbët. Një shkëputje totale komunikimi. Eksakt. Pra, ky është saktësisht realiteti absolut i përditshëm për një foshnjë të sapo lindur. Megjithatë, ne të rriturit shpesh kemi prirjen ta mendojmë zhvillimin e një foshnjë në ata muaj të parë si një lloj përditësimi software në një pajisje. E vërtet, si diçka që thjesht shkarkohet nga interneti në prapasken. Po, ne presim të arrihet një muaj caktuar të ndodh një klik i padukshëm magjik dhe pa pritur foshnja thjesht di se si të ngre kokën apo të filloj të rrotullohet. Silit probrecioni që thjesht mbushet vetvetiu gjatë kohës që bebi fle. Ne mendojmë se kjo ndodh pa pasur nevojë për ndonjë input të jashtëm, mekanik apo mundim. Ashtu është, mendojmë se mjafton të presim. Por kur fillojmë të thellohemi në analizën e detajuar të dhënave sot, peizazhi i këtij zhvillimi motorik ndryshon plotësisht. Ndryshon rrënjësisht në fakt. Papritur kuptojmë se nuk jemi duke parë një software që shkarkohet, jemi përpara një kantieri të vërtet, dhe masiv ndërtimi neurologjik dhe muskulor. Dhe misioni i kësaj analize të thellë sot është të shërbej pikërisht si një udhëzues, një lloj trajneri mbështetës për prindrit e rinj. Një qasje shumë e nevojshme. Ne duam të fokusohemi specifikisht në krijimin e një skeme të thjeshtë të sigurt ushtrimesh fizike për bebet gjatë 6 muajve të parë. Ti ndihmojmë ata të marrin kontrollin e trupit të tyre. Dhe ky është vërtet një mision jetik që, domethënë, ndryshon krejtësisht qasjen e prindërimit në muajt e parë. Fakte që do të shtjellojmë tregojnë një të vërtet pamohueshme. Cila është kjo e vërtet? Që lëvizja nuk është thjesht një nënprodukt i rritjes. Ajo është baza absolute e zhvillimit njerëzor. Qëllimi ynë sot është të kuptojnë mekanikën e saktë se si ushtrimet ndihmojnë në hapat e parë. Sidomos në kontrollin e qafës, apo jo? Pikërisht, zhvillimi i kontrollit të qafës, sepse kjo punë themelore shërben në fakt si piknisja për të gjithë zhvillimin e ardhshëm motorik. Në rregull, atëherë le ta zbërthejmë këtë nga themelet. Unë jam me mendimin se para se të kalojmë tek ajo se cila është rutina specifike, duhet kuptojmë pse. Pseja është gjithmonë thelpsore. Pra, pse i duhet një foshnjë një plan stërvitjeje? Të dhënat tregojnë se ushtrimet në këtë moshë forcojnë muskujt, ndihmojnë zhvillimin motorik dhe përmirësojnë koordinimin, por këtu has në një mur logjik dhe, të them të drejtën, kam nevojë për qartësim. Patjetër, urdhëro. Nëse çdo lëvizje e madhe kërkon muskuj që janë përdorur dhe forcuar nga lëvizjet më parshme, si mundet një i sapolindur të fillojë këtë zinxhir? Do me thënë, ata nuk kanë asnjë forcë fizike për të mposhtur gravitetin në fillim. Zero forcë, po. Si fillon lëvizja nga zero atëherë? Për t'ju përgjigjur kësaj, duhet të kuptojmë se si funksionon aktivizimi i korteksit motorik tek një foshnje. Sistemi nervor i një sapolinduri është si një pyll i virgjër, pa asnjë rrugë të shtruar. Wow, një pyll i virgjër. Fiks, kur një foshnje bën një lëvizje të vogël, sinjali elektrik nga trurit e muskuli duhet të çajë mes këtij pylli të dendur. Është një udhëtim shumë i vështirë dhe i shkëputur. Që prodhon ato lëvizjet e dridhura dhe të pakontrolluara që shohim shpesh te bebet. Sakt. Ato dridhje ndodhin pikërisht sepse rruga nuk është e qartë. Ushtrimet fizike në këto muaj nuk kanë si qëllim të rrisin masën e muskulit, siç do të ishte për ne në palestër. Pra, nuk po përpiqemi të bëjmë bebe me muskuj të mëdhenj. As pak. Funksioni i tyre kryesor është të krijojnë dhe të shtrojnë këto rrugë nervore vazhdimisht. Do me thonë, çdo lëvizje e përsëritur është si një traktor që kalon mbi të njëjtën rrugicë dheut, dhe ai kalon prap, derisa ajo gradualisht kthehet në një autostradë neurologjike të lirë nga pengesat. Një analogji e përsosur me të vërtetë. Dhe për më tepër, kjo autostrada funksionon në 2 drejtime. Çdo herë që një muskull të kurret apo zgjatet, ai kthen një mesazh trurit. Një lloj feedbacku. Po, muskuli thot trurit ne ekzistojmë dhe ndodhemi pikërisht këtu në hapësirë. Ky mekanizëm njihet gjithsesi si proprioceptim. Proprioceptimi, e vërtet? Duhet kemi parasysh se foshnjat lindin pa e pasur plotësisht këtë hartë të brendshme të trupit. Ata, fjalë për fjalë, nuk e din instinktivisht se ku përfundon krahu i tyre dhe ku fillon hapësira përreth. Kjo është e pabesueshme kur e mendon. Ky zbulim i jep një dimension krejt të ri asaj që duket si një lëvizje e rëndomt. Plotësisht,
Kur shohim një bebe duke lëvizur krahun në mënyrë të pasigurt, ne mendojmë se është thjesht një refleks pa kuptim. Por në fakt, truri po kalibron sistemin e tij motorik në kohë reale. Është një inxhinierie jashtëzakonshme e natyrës. Tani, duke ditur këtë nevojë themelore për ndërtimin e koordinimit, le të kalojmë tek ajo që identifikohet në analiza si betejë e parë masive fizike. Betejë me gravitetin. Fiks. Flasim për sfidën e mbajtjes së kokës. Informacioni thekson se mbretja absoluti të gjitha ushtrimeve përgatitore është tami-tami. Apo koha e qëndrimit në bark. Po, koha në bark. Udhëzimet janë shumë të prera këtu. Kjo duhet të bëhet për disa minuta në ditë, gjithmonë mbi një sipërfaqe të sigurt dhe natyrisht kategorikisht në mikqyrjen e prindit. Siguria është parësore, pa diskutim. Por prit një sekond sepse më duhet ta sfidoj pak këtë koncept. Për ne të rriturit, të shtrihesh me fytyrë poshtë është thjesht një pozicion gjumi apo relaksi. E kuptoj ku do të dalësh. Pra, si mund të kualifikohet qëndrimi pasiv i shtrirë në bark si një stërvitje aktive që ndërton forcë, duket si diçka që nuk kërkon mundim? Sërish, rënja në kurthin e perceptimit nga këndvështrimi i një të rrituri e maskon realitetin. Foshnja në atë pozicion nuk po relaksohet as pak. Jo, ajo gjendet në një luftë biomekanike kundër gravitetit. Për të pasur një ide të qartë asaj që përjeton një foshnje, le të shohim shifrat. Koka e një të sapolinduri përbën prafërsisht 25% të peshës totale të trupit të tij. 1/4 e trupit. Pikërisht. Ta mendojmë një njeri të rritur mesatarisht, të shtrirë në bark të cilit i kërkohet të ngrej kokën ndërkohë që ka një gur masiv rreth 20 kilogramësh të lidhur fort pas ballit. Wow! Kjo do të ishte një ngarkesë tmerrësisht dërmuese për këdo. Ekstra dërmuese për një muskulaturë qafe që është ende në fazën e saj embrionale. Instinkti bazë njerëzor, i lidhur ngushtë me sistemin vestibular në veshin e mesëm, i cili rregullon ekuilibrin, i dërgon trurit një mesazh urgjent. Çfarë mesazhi? Diçka si ngre kokën që të marrësh frym. Tamam. I thot, koka jote është e rënë, duhet ta ngresh lart për të hapur rrugët e frymmarrjes dhe për të orientuar shikimin. Dhe ky sforcim monumental e detyron gjithë sistemin të përgjigjet thirrjes. Nuk ka absolutisht asgjë pasive aty. Është një sforcim kolosal mekanik, pra, kështu që nuk i vendosim në bark vetëm që të shohin tapetin, po i fusim në një arenë mikroskopike peshngritjeje. Është fiks një arenë peshngritjeje dhe thelbi i vërtet, arsyeja pse qafa është baza absolute, ka të bëjë me parimin qendror të zhvillimit cefalokaudal. Zhvillimi që fillon nga lart poshtë? Po. Forca motorike fillon te koka dhe zbret drejt këmbëve. Nëse një foshnjë nuk dërton dot forcën për të mbajtur qafën drejt, kjo i heq muskujve të shpatullave pikën e tyre të mbështetjes. Kuptoj, dhe pa shpatulla të forta, çfarë ndodh? Foshnja nuk ka levatet e nevojshme për të shtyrë dhe për të kthyer nga barku në shpinë. Pa rrotullimin, është absolutisht e pamundur të zhvillohet forca thelbësore përgjatë shtyllës kurrizore për të ulur pa ndihmë. E lëre pastaj për të zvarritur më vonë. E pamundur. Qafa është mekanizmi bllokues dhe zhbllokues për çdo lëvizje të mëtejshme. Ky zinxhir kauzal është briljant. Tani që kjo logjik është e kristalt, pyetja natyrale që lind është se si ta kthem gjithë këto informacion në një rutinë? Pjesa praktike. Po, si mund të ndërtohet një skeme plot e përditshme? Sepse të jemi realist, një foshnjë nuk mund ta kalojë gjithë ditën duke luftuar atë gurin 20 kilogramësh në bark. Natyrisht që jo. Do të ishte torturë. Sugjerohet gjithashtu ndërthyrja me lëvizje të tjera, ngritje e butë nga sipërfaqja, mbajtja në krah në pozicione të ndryshme asimetrike apo lëvizje të lehta të këmbëve dhe krahëve. Por ajo çfarë më mbetet mister është, si ndryshon kjo nga sjellja normale e prindërimit? Si e ke fjalën saktësisht? Do me thonë, një prind po e mban agjistësi foshnjën vazhdimisht për ta qetësuar, ushqyer ose vënë gjumë. Cila është pika e saktë ndarëse mekanike që e transformon aktin e thjeshtë të mbajtjes në krah në një ushtrim aktiv muskulor për beben? Kjo kthehet pikërisht te koncepti i stabilizimit që diskutuam pak më parë. Kur një prind mban një foshnjë thjesht për ta ngushëlluar, trupi i prindit vepron si një skelet i jashtëm total. Një skelet i jashtëm, e mban plotësisht. Po, prindi mban kokën, peshën e trupit, foshnja nuk bën asnjë përpjekje. Sistemi nervor është në qetësi sepse mbështetja ofrohet nga jashtë në mënyrë të përsosur. Pra nuk ka nevojë të aktivizojë muskujt. Eksakt. Por,
Kur kalojmë qëllimisht në pozicione ushtrimesh për shembull, ta mbash foshnjën të kthyer nga bota me një dorë nën gjoks dhe të ndryshosh lehtësisht këndin e qëndrimit, ti heq një pjesë të atij stabilizimi. Dhe kjo përbën një disnivel mikroskopik në gravitetin e foshnjës. Pikërisht, Dhe atëherë truri i tyre reagon sepse qendra e rëndesës është sustuar dhe ndjejnë se duhet të ruajnë ekuilibrin. fiks. Për të mos humbur ekuilibrin brenda atij këndi të ri, foshnja detyrohet instinktivisht të stërmundojë e të aktivizojë muskujt vegjël në shpinë, në bark apo rreth ijeve për t'u përshtatur. Ne po përdorim ndryshimet në pozicion për të detyruar fibrat e tyre muskulore të zgjohen. Është një truk kaq i zgjuar. E njëjta gjë ndodh kur po ndërrohet pelena dhe prindi vendos të bëjë lëvizje në formë biçiklete me këmbët e bebes, ose kur u hap krahët gjerë. Foshnja qëndron për muaj të tërë, thellësisht e mbledhur në pozicion fetal në barkun e nënës. Po, natyrisht të strukur. Dhe këto lëvizje kinetike shtriqjeje bëjnë që gjakut të qarkullojë dhe nyjet e vogla të fitojnë lëvizshmërinë e humbur nga i kufizim fillestar. Por rregulli i artë këtu, ai që mundson funksionimin e vërtetë të kësaj skeme fizike, është se çdo detaj duhet realizuar ekskluzivisht në formë loje. Loj si një metodologji edukative pra, jo thjesht për zbavitje, sepse jam e bindur, në momentin që i shtoj një fëmijë presionin e asaj që ne të rriturit e perceptojmë si një detyrë të vështirë, ai refuzon të marrë pjesë. Jam i sigurt që refuzon. Lëvizja në formë loje heq atë alarmin nervor që foshnja percepton nga ambienti. Nëse ndërrimi i pelenës ose lëvizja e krahëve shoqërohet me buzëqeshje, kontakt të gëzueshëm me sy, apo tinguj me ritëm, Truri i foshnjës relaksohet. po, nuk i klasifikon ato si përvoja stresi, apo si një rrezik mbijetese. Ai arkivon si stimulim pozitiv dhe të sigurt, e kjo rrit në mënyrë drastike gatishmërinë e sistemit për të aktivizuar reflekset. Pra, ne në fakt ndërtojmë një mjedis ku sistemi i tyre neurologjik ka qetësinë e nevojshme për të ndërtuar ato autostradat e famshme që përmendëm, pa menduar se duhet të evitoj rreziqe, Pikërisht kështu? e cila na përplas drejt për drejt me komponentin ndoshta më delikat dhe kompleks për t'u zbatuar në praktik, kufizimet e kohës dhe siguria. Kjo është shumë e rëndësishme. Tashmë që e kemi skemën me kohën, bark, ngritjet e vogla dhe lëvizjet asimetrike, del pyetja mbi dozën. Udhëzimi thotë se këtë duhen bërë për periudha tepër të shkurtra. Çelësi është konsistenca gjatë ditës dhe jo numri i minutave në një seancë të vetme. Tamam ashtu, e thënë sakt. Theksohet që bebi nuk duhet detyruar asnjëherë dhe ushtrimi ndërpritet menjëherë nëse ka shenja lodhjeje. Këtu më duhet një shpjegim i thelluar fiziologjik. Patjetër. Ne të rriturit vim me një bagazh thellësisht të dëmshëm kur flitet për lëvizjen, të ngulitur nga kultura e fitnessit, do me thënë ideja që më shumë sforcim do të thot më shumë rezultate. Nëse një palestër prej 2 minutash është e mirë, një stërvitje 10 minutëshe e rrept duhet jetë më e mirë, apo jo? Si mund të ndërtoj forcë një mikroseancë kaq e shkurtër? Të zbatosh atë lloj qasje ndaj një foshnjeje është formula e saktë për dështim dhe dëmtim. Pikërisht sepse fiziologjia prapalodhjes është tjetër për tjetër. Si kështu? Kur ne të rriturit shkojmë në palestër, ne po përpiqemi të lodhim fibrat muskulore deri në një pikë dëmtimi mikroskopik, në mënyrë që ato të ndërtohen më të forta. Ne ndjejmë djegjen e muskujve. Po atë dhimbjen e nesërme. Foshnjat në atë moshë nuk hasin në kufit e muskujve të tyre të parët. Ata godasin murin e ngarkesës neurometabolike të sistemit nervon qendror. Çfarë do të thotë kjo praktikisht? Truri i tyre përdor një sasi marramendse të burimeve të energjisë, thjesht për të procesuar të dhënat e reja shqisore që sapo vinë. Të kalosh 3 minuta duke detyruar muskujt për të mbajtur baraspeshën dhe për të kontrolluar sytë rreth hapësirës, është një mbingarkesë tepër intensive. Një mbingarkesë sinjalesh. Po, qarqet e tyre nervore hynë në atë që do ta quanim mbikësheje e një procesori të vogël kompjuteri. Wow, kështu që sistemi i tyre nervor qendror fiket si mas mbrojtëse sepse nuk ka kapacitet të menaxhojë trafikun e atij informacioni proprioceptiv. Saktësisht, lodhja ndodh në tru dhe në palcën kurizore shumë përpara se të thellohet në krah ose në qaf. Ndaj analizat theksojnë kaq fort mikrodozimin e stërvitjes. Mikrodozim, më pëlqen ky term. 4 seanca nga 3 minuta gjatë ditës japin sistemit nervor një dritare stresimi efektiv, kohë për të shëruar dhe mundësi për të ruajtur modelin në memorien muskulore.
Kurse 10 minuta të pandërprera çfarë do të bënin? 10 minuta të pandërprera do të çonin në shterim total, frustrim dhe një ndjesi terrori fizik. Foshnja më pas e lidh në mënyrë negative me aktin e ushtrimit apo qëndrimin në bark. Ata thjesht do të refuzojnë herën tjetër. Por kjo, të them të drejtën, sfidon çdo prind që të mos jetë thjesht i pranishëm fizikisht, por të shndrohet në një lexues tepër fint atij procesorit në mbikthehje. Po, kërkon vëmendje maksimale? Të presësh derisa foshnja të nisë të ulëriej apo të qaj me lot, kjo do të thotë që kufiri nervor tashmë është shkelur brutalisht. Cilat janë ato shenjat thelbësore, flamujt e kuqe evaziv që shfaqen para shpërthimit për t'i treguar prindit se mikroseanca e ka bërë efektin dhe duhet mbyllur? Pyetja e shkëlqyer. Shenjat janë pothuajse gjithmonë të orientuara drejt tërheqjes ndijore. Kur truri fillon të lodhet, ai provon të paksojë volumin e informacionit jashtëm. Si e bën këtë një foshnjë? Hapi i parë që një foshnjë merr është mbyllja e kontaktit vizual. Vërtet? Po. Ata do të fillojnë të kthejnë kokën në anën e kundërt fytyrës së prindit ose ambientit rrethues. Duket sikur shikojnë kot në hapësirë, sikur s'kan interes. Ne shpesh mendojmë se po hutohen. Por ky nuk është një humbje e rëndomt interesi. Është një veprim mbrojtës për të ulur ngarkesën mbi shqisën e shikimit, e cila e kërkon po ashtu kaloritë trurit. Pastaj, fillojmë të vërejmë një degradim në cilësinë e lëvizjes motorike. Do me thonë lëvizjet bëhen të ashpra. Fibrat që më parë lëviznin me qetësi në atë lojën me formë biçiklete, pa pritur bëhen spazmatike. Foshnja mund të shkelmojë pa drejtim me forcë ose të lëviz krahët jashtë ritmit. Ky asinkronizim ndodh nga që truri po humbet kontrollin e komunikimit në ato autostradën motorike. Pra ky është momenti për të ndalur. Për të shmangur dëshpërimin e tyre, ky është momenti kritik për të kthyer mbrapsht e për ta kthyer seancën në një përkadelje apo mbështetje totale nga ana e prindit. Është një shkencë e vërtet vëzhgimi dhe ky nivel jashtëzakonisht i lartë pranie thekson më së miri komponentin përfundimtar e ndoshta më të mrekullueshëm të asaj që po diskutojmë sot. Pjesën emocionale apo jo? Pikërisht, kemi mbuluar llogaritjet e thella të biomekanikës, kalibrimin e rëndesës dhe mbi ngarkesën metabolike të sistemit, por e gjithë kjo strukturë mbiqyrjeje tregon se po ndodh diçka thelbësore jashtë kuadrit trupor. Aspekti jashtëzakonshëm i padukshëm qëndronte efekti i thellë psikologjik. Mbi të gjitha fshihet një lidhje pasgjithshme aty. Zhvillimi i lëvizjes dhe krijimi i sigurisë emocionale të bebet nuk janë procese paralele. Në fakt, janë i njëjti proces. Janë e njëjta gjë. Një prind që i përmbahet asaj që tham pra, përdorimin e kontaktit vizual, tingu i gjatë kohës në bark, vëzhgimin e hollësishëm për t'i mbrojtur nga lodhja e tepërt ai prind, i dërgon rregullisht një sinjal qetësues arkitekturës emocionale të foshnjës. I thot që je i sigurt. Fiks. Mesazhi është përpjekja jote mbështetet dhe miratohet. Kjo do të thotë që këto stërvicja, ndonse i kanë zanapillën për të fuqizuar qafën, kthehen thellësisht në momentet më thelbësore të lidhjes prind-fëmijë. Ata shohin që nëpërmjet trupit lidhen plotësisht me prindin e tyre në një formë intime, kështu që fiziku bëhet thjesht mjeti apo ura lidhse që u mundson atyre të dekodojnë botën. Zbulimi i një fakti si një bebe aktive është një bebe më e lumtur, merr plotësisht kuptim tani. Plotësisht. Nuk janë më të lumtur nga që i kanë muskujt e forcuar. Ata janë të lumtur sepse aftësia për të përballuar gravitetin me prindin pran u shndërrohet në thelbin e ndjesisë së një ambienti të sigurt. Një ambient ku bota jo vetëm që është e përballueshme, por u përgjigjet thirrjeve të tyre në mënyrë të përshtatshme. Dhe kjo hedh themelet e asaj që e quajmë efikasitet vetjak në psikologji. Efikasitet vetjak do me thënë besimi në vetvete. Besimi se aftësia e tyre trupore do t'i çojë drejt sukseseve të vogla, sasa drejt kolapsit dhe dhimbjes së shkaktuar nga neglizhenca apo stërmundimi nervor. Kjo e përmbledh kaq bukur vizionin ton sot, duke bërë që e gjithë kjo të duket si një mozaik i ndërlikuar por rreptësisht i saktë i analizës son. Çfarë kemi konkluduar realisht? Kemi bërë një rrugtim goxha gjatë. Po? E filluam duke çmontuar nocionin se rritja vjen vetvetiu si një përditësim software-i, dhe treguam se aty thellë po ndërtohet me shumë vështirësi një rrugtim i pastër e kompleks neurologjik. Zbuluam pastaj arsyen pse koha në bark mbretëron. Për shkak të atij gurit 20 kilogramësh? Fiks,
ngarkesës disproporcionale të kokës së tyre që peshon saçereku i trupit, sfidimit me ekuilibrin dhe rëndësinë masive të muskujve të qafës, si kyçi bazë për çdo posturë të së ardhmes. Dhe u ndalëm gjatë të nevoja se si loja shërben si vetmi çelës për të shmangur refuzimin nervor të bebet. Po, ndërkohë që mikrodozimi me kohë të shkurtra është mburoja kryesore ndaj fikjes së mbi ngarkuar të sistemit qendror. Si një trajner mbështetës, thelbi mbehet. Konsistenca për ditë, seancat e shkurtra dhe krijimi një oazi emocional ku bebi kthehet në mjedisin e tij me buzëqeshje. Ashtu është. Çdo lëvizje fizike ushtrua për të kthyer në një pasqyrë për kujdesit dhe mirëkuptimit emocional absolut të rritjes së tyre në mjedis. Sidoqoftë, ekziston një këndvështrim thellësisht i veçantë që do ta pasuronte këtë kornizë. Cili është ky këndvështrim? Sidomos nëse provojmë të hedhim shikimin shumë më larg se 6 muajt e parë. Nëse një foshnjë ngrihet nga një ndjesi e plot pavetdieje, por të mësuar në muajt thelbësor se i ka mjetet trupove, e mbështetjen për të sfiduar një forcë shkatërruese të padukshme të natyrës, si graviteti, a nuk të bën kjo të mendosh pak më thellë? Wow, e vërtet, të mendosh sa pesh vallë mund të ketë ky besim i fuqishëm mekanik, që i futet therr në ndërgjegje gjatë atyre seancave mikroskopike mbi tapet, në mënyrën se si do ta përballojë i gjithë jeta e atij individi. Tamam. A mundet që ky besim i parë thelbësor në fuqinë trupore, ky mësim për ta mposhtur dështimin me lojë, të jetë fara origjinale e kurajës për të marrë rreziqe, për të eksploruar botën, atëherë kur më në fund do t'i duhet përballet me sfidat komplekse të qenit një njeri i rritur e i pavarur? Kjo është një pyetje jashtëzakonshme për ta mbyllur bisedën tonë. Përgjigjja na lë me mendimin e fuqishëm se shpirti luftarak dhe kuraja me siguri marrin jetë, fjalë për fjalë, pikërisht aty, i shtrirë mbi bark. Të falenderoj shumë për këtë analizë kaq të thellë dhe të bukur sot. Ishte vërtet kënaqësi.